Faleminderit ministër, zoti Sula për pyetje. Faleminderit zonja kryetare. Sigurisht shpjegimet pyetjet që bëri kolegu Qefalia dhe përgjigjet që dha ministri I Drejtësisë më bëri më të lehtë edhe për të kuptuar edhe për pyetjet të cilët do kem për ministrin e Drejtësisë. Duke nisur nga fundi atë çka shpjegoi ministri I Drejtësisë për sa I përket se pyetja ime do të ishte pikërisht për sa I përket paraburgimit dhe burgjeve. Dhe ka të bëjë me numrin e lartë të cilët ministri shpjegoi, qoftë në dhomat e paraburgimit, qoftë edhe në burgjet. Dhe shpjegimi që dha ministri I Drejtësisë për personat të cilët janë të rinj deri në moshën 21 vjeç për sa përket të dënuar për hashash, po e përdorim termin kështu, mendoj që kjo nuk është rruga dhe zgjidhja vetëm thjesht me anë të një amnistie, e cila mund të bëhet këtë herë edhe përsëri e njëjta gjë. Mendoj që ka nevojë për ndërhyrje të drejtë për drejtë në kodin penal, sepse të gjithë ka qenë shqetësim jo sot, po shqetësim qytetar dhe I gjithë shoqërisë, për sa I përket që një përdorues për herë të parë I kapur me 1 gram, me 1 gram, me 1 gram heroin apo të një me 5 gram në mos gaboj se si ka për hashashin, të marri me dënime të cilat nuk lëjnë mundësi që edhe gjykatës ta interpretoj ose japi dënime më të lehta, por janë dënimet me burg. Mendoj që është moment që duhet të reflektojmë që të gjithë dhe të jemi të kujdesshëm që të bëjmë një gjë të shërbejë shoqërisë, sepse nëse në një 18-vjeçar, një 17-vjeçar fillon ta kesh në për burgje, që në këtë moshë ai bëhet një kontingjent pas për shoqërinë edhe më mbrapa. Pikërisht duke patur parasysh të gjendje, pyetja ime do të ishte për sa I përket thash dhomave të paraburgimit dhe të burgjeve. Aq më tepër që ju shpjegua që në disa vende të tjera do të mbyllen, siç sa tropoje edhe në të vende paraburgimit dhe aq më duke patur parasysh edhe mbyllje e gjykatave të shkallës së parë përgjatë në mos gaboj në një shkurt kur fillon hyrja në fuqi, do të bëjë të pamundurën edhe nga pikpamja e lëvizjes dhe nga pikpamja e qenjes së tyre në dhomat e paraburgimit. A nuk mendoni që do ketë një rritje se numri dihet që është I lartë, që të jemi qartë. Unë besoj dhe unë do doja dia sa është duke pas parasysh edhe krahasimin me vendet e Europës, sa është për metra katror se si llogaritet për qoftë për paraburgimin, qoftë edhe për të burgosurit, numri I personave të cilët vuajnë dënimin. Nëse ne sot kemi në burgun, po themi për rastin e Peqinit, që të kesh 6 veta apo 8 veta në një dhomë, nuk është normale që për aq metra katrore, po themi për një dhomë 3x3 apo 4x4, të jenë numra I personave kaq të lartë. Dhe doja ta dija këtë gjë. Dhe kemi një gjë parasysh, zoti ministër, që ka edhe një problematikë jashtëzakonisht të madhe që rast pas rast në gjithë vendet e vujtjes së dënimit kemi reagimet ose grevat, po qëmë në gjurë popullore grevat të cilët bëjnë të burgosrit për dy element. Elementi parë, mënyra I trajtimin nga ana atyra, qoftë trajtimi, do thosha, ushqimor, të cilët gjithë e dim që lë për dëshëruar, jo sot, që të jemi qartë, ajo ka gjithmonë dhe vazhdon, edhe ka të kuotën e vetë, por kemi parasysh që në pikpamja reale, nënat apo prindrit e familjarët të tyre të burgosrëve, ato janë të privuar nga liria, pa diskutim duhet vujnë atë që ka marrë vendim nga gjykata, po jo të diskriminohen, dhe prindrit të tyre me çanta e me thas duke quar ushqime në për vendet e vujtjes së dënimit. Dhe unë dojë të dija sa do merë një masë ose sa ka marrë Sarmasa marrë Ministria e Drejtësisë për të përmirësuar të gjendje të situatë në vendet e vujtjes së dënimit. Tjetër gjë, zoti ministër, gjithë e dim që nëse përpara disa vitesh ka qenë e pamundur që të kishe mundësinë për të futur në policinë e burgjeve, sepse kishte fluksos dhe kërkesa shumë të larta, qoftë në policinë e shtetit dhe në policinë e burgjeve, për të ushtruar të detyrë, ndërsa me sa di unë, nëse nuk jam I gabuar, ka një mungesë për 400 efektivësh në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë për sa I përket policëve të cilët do të kryejnë të detyrë. Dhe kjo pse vjen? Nga paga e ulët, nga trajtimi të cilët do bëhet, dhe si do të zgjidhet. Dhe nëse do na shkoj, pastaj do përmbushet detyrave shumë e dobët, qoftë për në dhomat e paraburgimit, qoftë edhe në sistemin e vujtjes së dënimit. Një problem tjetër që e ngriti edhe kolega Çupi
ka të bëjmë për sa përket të edhe prioriteti i Ministrit të Drejtësisë është lufta kundër korrupsionit në administratë. Dhe kuptohet që për mua politikat do të dohet dia politikat e Ministrisë së Drejtësisë, sepse Ministria e Drejtësisë është ajo e cila mendoj që do të ishte duke pasur parasysh edhe ndërthurjen me institucionet e tjera legjislatuese dhe përmirësimi i trajtimit të denoncimeve ndaj korrupsionit. Tani, do më lejoni vetëm 2 minuta që bëj me dije, ose ju se ju nuk e dini, apo nuk e them për politikë, po do të jemi të qartë që nuk është vetëm çështje perceptimi, por është edhe të gjithë raportet ndërkombëtare të cilët i japim për gjatë 32 viteve, nga i pari deri tek i funit, çdo raport ndërkombëtar, gjë e parë që shkruhet, korrupsioni, korrupsioni, korrupsioni në administratë, në gjyqësor, apo ku jemi në vendet e tjera. Dhe unë mendoj edhe gjykoj që nëse do kemi një politikë ose do marrim masa, do të thoshë që ndoshta mund të jenë edhe të jashtëzakonshme, të bëjmë të mundur që të minimizojmë shumë, siç janë rasti hipotekave, siç është ku janë në këto institucione të tjera të cilët mbulon dhe Ministria e Drejtësisë dhe qytetarët që përballen për ditë. Doje të dija numri personave të cilët janë ose kontrollet që ka bërë Ministria e Drejtësisë ose drejtoria që ju keni dhe gjatë perspektivës si të shkoj si gjendje. Edhe duke mbyllur, kemi gjë parasysh që edhe për sa përket Ministrisë së Drejtësisë do doje shumë, do kishte shumë dëshirë, sinqerisht duke thënë që duke pat parasysh edhe agjencinë e pastrimit të parave, koordinimi kuptohet, aty edhe duke pat parasysh që jemi në sistem në listën gri, vetëm ne dhe Turqia në të gjithë Europën, çfarë problematike si do zgjidhet ose çfarë do të ne mos gaboj përpara 6-7 muajsh kemi miratuar dy projekt ligje për sa përket edhe deklarimit për noterët apo për agjensitë po të shitjeve të pasurive të paluqshme imobiliare, por a janë të mjaftueshme këto? A janë mjaftueshme? Ju faleminderit. Faleminderit zoti Sula. Gjithsesi koleg, ministri është këtu edhe do i përgjigjet gjitha pyetjeve me interes të komisionit. Vetëm ju ftoj që të ngelemi tek çështja e rendit të ditës, nëse kemi nevojë të marrim informacion nga ministri për politikat e ministrisë, ne mund të bëjmë një dëgjes tjetër me ministrin për gjitha çështjet. E them këtë sepse kemi 3 institucione sot për të dëgjuar dhe për të qenë brenda rregullores dhe për të raportuar dhe punën. Zoti ministër, fjala për ju. Po, telegrafisht sepse seancat e buxhetit janë seancat gjata lidhur me amnistinë penale. Jam plotësisht dakord zoti Sula me ju që amnistia nuk mund të jetë zgjidhje. Se në fundit amnistia është akt human i shoqërisë, por nuk është zgjidhja adekuate ligjore. Paralelisht me këtë, në Ministrinë e Drejtësisë është ngritur një grup pune, ka punuar goxha dhe ne shpresojmë të kemi kodin e ri penal në Shqipëri, që do t'ju jap zgjidhje dhe përgjigje të gjitha problematikave të hasura në tërë këto vite të zbatimit të kodit penal ekzistues, që është i vitit 1995, dhe në të cilin është ndërhyrë rreth 38-39 herë. Dhe në të gjitha analizat, edhe në konsultim plot me partnerët tanë të BE-s dhe SHB-s, ne kemi nevojë për të patur një kod të ri penal. Ka një grup punë të ngritur, kanë bërë goxha punë voluminoze, asiston dhe nga ekspertë të huaj në këtë proces, edhe zgjidhja do të jetë kodi i ri penal, ku duhet të japë përgjigje edhe këtyre shqetësimeve që hasen në praktikë. Por amnistia është një akt që s'ka lidhje me, është një akt humane dhe në fund fundit lehtëson kapacitetet tona të trajtimit të paraburgosëve dhe të dënuarve, por nuk zgjidh problemin. Nuk zgjidh problemin. E dyta, me gjithë vështirësitë e menaxhimit të sistemit penitenciar, unë duat ju them, ju bëjmë me dje që jemi nën kapacitetet. Pra, jemi nën kapacitetet tona. Nuk kemi problematika të mbipopullimit në burgje. Jemi nën kapacitet. E dyta, sigurisht që kemi një analist, kemi një metodologi të qartë edhe me zbatimin e hartës së re gjyqësore, me qëllim për të ulur kostot e drejtorisë përgjithshme të burgjeve në funksion të sistemit gjyqësor, dhe duke qenë se në një shkurt do të kemi një gjykatë apeli, ne kemi menduar që institucioni i ekzekutimit vendimeve penale në Fushkruj të shërbejë për gjykatën e apelit Tiranë. Lidhur me reformat që kemi ndërmarrë në sistemin e ekzekutimit vendimeve penale,
Unë sigurisht mund të flas shumë gjatë, sepse në këtë sistem kemi bërë reforma të qëndrueshme përmbajtësore dhe për herë të parë në progres raportin e Bashkimit Evropian përmendet në mënyrë eksplicite përmirësimi i menaxhimit të sistemit të burgjeve dhe i shërbimit të provës në Shqipëri. Është e shkruar. Dhe kjo nuk ka ardhur thjesht dhe vetëm si retorik, por janë monitoruar punët e mira dhe reformat që kemi bërë me sistemin e burgjeve ditë mbas dite, hap mbas hapi. Dhe për dinin tuaj sot, në 80% të institucionit të ekzekutimeve penale, ne kemi mbyllur, le të themi, dyqanet legjend në për institucione, sepse kemi kaluar në një shërbim në 80% online. Online. Të dënuarit dhe të paraburgosurit sot, marrin shërbime, një lloj si çdo qytetar tjetër, sigurisht në kushtet e përcaktuara në ligj. Tani për policinë e burgjeve, është e vërtetë. Kemi probleme të mungesës burimeve njerëzore në policinë e burgjeve. Nuk e di në numri është 400 apo 410, por është fakt. Kemi probleme me burimet njerëzore në policinë e burgjeve. Si e kemi menduar ta zgjidhim? Kemi depozituar projekt ligjin dhe besoj do ketë ardhur në kuvend, ka ardhur në kuvend. Një nga pengesat që ne kemi evidentuar në praktik, ka qenë vendosja e kufizimeve moshore në ligj. Një nga kriteret për të bërë pjesë e garës për në policinë e burgjeve, ka qenë mosha deri në 35 vjeç. Çka u ka mohuar të drejtën për të bërë pjesë e policisë burgjeve, një kategori shumë të gjerë njerëzish, që le të themi kam patur interes për të ardhur në policinë e burgjeve. Duke hequr këtë kriter, ne mendojmë se do ta zgjidhim. Por ka qenë edhe trajtimi financiar, ç'është e vërtetë. Por nga 1 shtatori i këtij viti, policët e burgjeve, sidomos gradat e ulta në policinë e burgjeve, për të gjitha efektet trajtohen me të njëjtën pagë si punonjësit e policisë shtetit. Pra, ka qenë në aspektin ligjor ka qenë ky kufizim, por edhe përsa i përket trajtimit financiar, le të themi, ka qenë edhe kjo pengesë. Sa më shpejt kaloj ligji, ne themi që jemi gati të bëjmë shpalljen, por ju kemi dhënë mundësinë, edhe këto ndryshime që kemi sjell, që jo vetëm të heqim këto pengesë të moshës, por pse jo, profesionistë që mund vinë nga policia, nga ushtria, që për shkak të ndryshimeve strukturore në këto institucione, kanë dalë në reformë. Dhe ne kemi menduar që të jetë një kategori që të kemë përparësi për pranimin në policinë e burgjeve, gjithsesi sipas kritereve të ligjit. Ndërsa, lidhur me korrupsionin, unë e thash dhe pak më parë, jam gati të vi në një seancë tjetër, që s'ka lidhje me buxhetin, të raportoj për ecurinë e kësaj strukture, por dhe ato rezultate konkrete, modeste që ka struktura. Faleminderit. Apo kemi pyetje tjetër? Besoj se ju kthyet përgjigje. Po zoti Kolçaku për pyetje. Faleminderit zoti ministër. Dua ta nis